Jam me pjesën e tretë të oborrit kësaj vile të mrekullueshme, 1700-s, një prej vileve më të bukura të veriut të Italisë, pronë e një shqiptari, i cili nuk do të identifikohet, nuk do të japet intervistë, më kaftuar vetëm për ta parë vilën e tij të mrekullueshme, ja dhe flamuri shqiptar, siç më tha ai, flamuri i Ismail Qemalit. Deri tani kam bërë 3 video, pra videon kryesore të gjithë shtëpisë, videot e 2 oborreve dhe videot e brendshme të shtëpisë, pra është një seri videosh ku mund shihni, ja dhe flamurit, shqiptari, zvicerani, ku ai punon dhe italiani, që është vendi ku është, dhe vila, e gjitha me statueta nga më interesantet, të 1700-s, si dhe ajo atje në fund, ndërkohë që do shkoj t'ju tregoj thash pjesën e kopshtit që është kopshti i xhunglës, dhe pjesën e guest house-it, shihni që është skulpture. Është skulpturë e rrallë, shihni dhe shpinë. Sa fantastike, pemët janë të targuara. Pra pemët janë të targuara sepse janë pjesë e, duhet ecë këtë jetëre, e trashëgimisë kulturore italiane, një pjesë, jo të gjitha, nuk mund të preken, po mundohem të eci në këtë drejtim, me siguri gjeta një dalje. Apo, ky është Jungle Garden, është fantastike të shohësh çfarë qetësie ka vila, punojnë rreth 6 baçevantash dhe 12 veta personel vetëm për kujdesin ndaj vilës. Këtu hym në Jungle Garden, brenda vilës, shihni bambut, shifë si janë. Është i gjithi një pyll me bambu. Një pyll me bambu i gjithi, shifeni. Jam duke ecur dhe unë mes bambuve. Shife. Ndërkohë në këtë drejtim, ka shumë e rrallë. Ka dhe 2 panda, vepra artit, mirë fillta, pra janë punuara me dorë, jo gjëra, dhe këtej shkohet në guest house-in e 2. Pra kjo është shtëpia, në këtë drejtim është vila, duket atje në mes, në këtë drejtim është oborri i xhunglës, kurse ky është guest house-i i 2. Guest house-i i cili ka parkimin dhe shërben për njerëzit e shërbimit, për ata që shërbejnë në vilë. Këtej është drejtimi që të çon për nga liqeni, pra po të futesh, vazhdon liqen, kjo është ndarë zona e shërbimit, pra këtej ku janë njerëzit e shërbimit dhe vijon pa fund në këtë drejtim sërish prona, pra e gjitha, ndërkohë që mundohem të çoj te kopshti i trëndafilave dhe guest house-i i parë, të cilin mund ta xhiroj besoj, për ta parë se si shkohet, është shumë afër derës kryesore të hyrjes guest house-i i parë. Hyra prap në shife kopshtin e xhunglës. Kjo është pjesa e mrekullueshme, thash. Pjesës së oborrit. Shifë çfarë gjelbrimi ka. Shifën dhe vilën. Shqiptari arriti ta bind pronarin e saj që t'ia shiste atij dhe jo Berlusconit në atë kohë. Disa kohë më parë kishte refuzuar Berlusconin, Abramovicin dhe shumë supermarkës tjerë, siç thotë ai qëndroi 6 orë kokë në kokë me pronarin dhe e bindi. Shifë si është gjelbrimi këtu.
Tani po shkoj eksakt në pjesën tjetër. Kjo është pjesa e hyrjes, pra shifeni, dhe dera në fund të oborrit. Kjo është pjesa që vjen, po do të shkosh nga pishina. Këtu jemi në shtëpinë e dytë guest house. T'ju tregoj më pak në vijat përgjithshme, sepse pjesa më interesante është vila vetë brenda. Shifeni tani oborrin e trëndafilave. Pronari i vilës e ka ndërtuar këtë oborr për respekt të gruas tij, bashkëshortes. Dhe është i gjithi me trëndafila. Nuk është momenti i trëndafilave në fakt, po shifeni. I gjithi një oborr trëndafilash, ai dhe bashkëshortja nuk kishin fëmijë dhe blen këtë vilë të Mahnice, cilën e restauruan vitin 81-83 dhe e shitën vitin 2022-2023 tek një pronar shqiptar. Shifeni, jam prapë në pjesën e kopshtit. Ky është kopshti ky është guest house-i, pra shtëpia e dytë, po themi. Shifeni. Shtëpia e dytë, po mund të qenë dhe shtëpia e parë, ka që bukur sa është. Shifeni dhe pjesën e vazhdon oborri i trëndafilave dhe në këtë drejtim, komplet. Po të shohësh është shumë e bukur. Ka dhe një pjesë qendrore ku do të eci prap midis të tyre. Aja ku është. Shiven çfarë mrekulli është. Ka dhe pistën e helikopterit, që është pista përballë, e certifikuar nga qeveria italiane si pistë ulje. Shifini. Pra është pistë e certifikuar. Keni parasysh që këtu ulen shumë helikopter për arsye të pozicionit. Imagjino ti jesh në mes të një parajse të tillë, komplet të qetë, komplet fantastike, që burri e ndërtoi vetëm për bashkëshorten e tij dhe që pronari shqiptar nuk ka vendosur mos ta prek fare. Ta lër atë siç ishte në momentin që pronari vetë ndërtoi, ndërsa tani do ju çoj tek pjesa tjetër. Hy do të këtu, hy me sigurisht sa e bukur është. Shife çfarë bukurie ka. Këtej dhe këtej. Këtej po shkoj tek shtëpia e miqve. Kjo konsideroj shtëpia e miqve, pra nuk vlen për pronarët, por qëndrojnë miq të tyre dhe në një pjesë njerëzit e shërbimit të shtëpisë, që në fakt qëndrojnë në një shtëpi të tretë, që ju e tregova në videon tjetër. Tani ju e tregoj pak të shkoj drejt vilës, po hy direkt tek guest house-i, që t'ju tregoj në pjesën tjetër guest house-in të plot. Prisni pas pak guest house-i.